Një i moshuar është gjetur i pajet në liçenin e Pogradecit pas ditën e së dietës. 60 vjeçari Sitoraq Ilo raportohet se është gjetur tek vendi i quajtur Ura e qytetit, rreth orës 17:10 buz liçenit të Ohrit. Nga këqyrja paraprake bëhet me dije se në trupin e viktimës nuk janë konstatuar shenja dhune. Bëhet e ditur se trupi i pajet është dërguar në morgun e spitalit, nga ku do të pritet ekspertiza mjeko-ligjore që do të përcaktoj shkakun e vdekjes. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.